humbja. Gjithkon zëmtësi, gjithkon piklem. Ndoshta dhe jo, ndoshta piklimi me ka mbuluar vetëm mua. Sa shpet ecën koha, sa shpet kalojmë vitet. Pa dashje, mendje me pletëraj dhe për njerë me soli në mendje kujtimin për ty. A dit, kur mora lajmin më të trishtuar të jetës sime. Lajmin e humbjes tënde. Në zemër të pikluar, i përmaluar, e me lot në sy të kujtoj sot. Ëndër, më duket që sot u bën disa vite që jetoj pa ty. Sa shumë e urrej këtë muaj, sa shumë e urrej këtë ditë. Sot, mbas disa vite, nuk po mundem të marrë veten, ta bindë veten që ti më nuk ekziston. Pse Zot më shkrymove në rini? Pse Zot më dënove që t'jetoj pa njerin që më shumë t'ja desha? Kam betur duar thot, kam betur me kuk mbrapa. Sepse çdo herë mendoj edhe pres momentin që ti të shfaqesh dikon në turmën e njerëzve dhe do të më thrasësh. Por kot, kot e mashtroj veten, sepse ti më nuk do vish, ke shkuar për të mos u kthyer më. Dhe pse thonë shpresa vdes e fundit, por shpresa ime ka vdekur, po det me humbjen tënde. Se cila ditë që kalon, mua me sjellë kujtimet më të presta për ty. Ty që atë shumë të desha. Mua, se cili njeri do të më gjikonte. Pse unë enda vazhdoj të vuaj për ty. Vetëm ata të cilët i kanë humbur njerëzit të zemrës, do të më kuptonin. Dashuria për ty nuk do të fiket kurr. Edhe pse do të kalojnë shumë më shumë vite pa ty. Unë do të jetoj me ty, me emrin tënd, me buzëqeshjen tënde.